Ke fol, ball ke fol. Ah, politik, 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 lodhën. Qa bo? Qysh je? Mirë, mirë. Mirë, qysh po kalon? Mirë shumë që është me të rritë sot, sepse këta po punojnë në shpërndarjen e programit të Vetëvendosjes me zotimet tona të reja, edhe po ja u shpjegojnë qytetarëve, po bashkëbisedojnë me ta, qytetarët kanë pyetje, kanë herë kanë edhe përgjigje pa pyetje. Po, do me thonë, që ato janë më të mirat, kur të vjen përgjigje pa pyetje, atë se të vjen, apo ulëm qëto, e kam qëto një histori të mirë, e kam qëto ku po ulëm. Që aty përballë jam rrit, edhe qëto kom nej shumicën e jetës tam, kom nej qëto, nër qëtë kojsi, që kjo është kojsi, ka hala që tash sa kanë dalë. Po du me të vetë sene jashtë politikës, sepse për politikë, non-stop politika, politika, politika. Kallzom, unë e kom një emision të masditës, ta kena loni noft të mirë. Albin Cutie. Okej, kjo është shija juj. A me në kështu që je cute pe kryeministra, dhe mas cute. Pa, qërë, nuk është zor mu krahasu me ata. Nuk është zor, se pas ke zor. Kallzom, a je njeri Low mëngjesi? bar, low Low bar, a, shumë poshtë është, a? A je njeri mëngjesi? Do kështu që qohesh mëngjesi, marron dy vo, edhe ecë. Qërë, ka shumë mite për mu. E, unë, është e vërtet që zgjohem mëngjes si mas detyrës, po edhe rrinë mramje vonë, kështu që një farë mënyre jam edhe night hawk edhe early bird. Do me thonë, jam detyru për me u zgju herët për shkak të punëve, e në mbrëmje me nejt vonë për shkak të punëve të pakryme. E kjo më ka shkaktu mungesë të orëve të gjumit gjatë ditës, por e kam gjetë formulën edhe për këto. Sa? Një herë në javë flej më gjatë. Një herë në javë flen, cila është ajo ditë? Cila është ajo ditë e Një herë në javës? javë, po çure, pas ne morën vesh edhe kundërshtar, nuk është. A, s'është me mos të nxojnë anë gjë. Po, e. Do të thonë, ama një ditë në javë, një ditë në javë e kam të domosdoshme me flajt 9 ose 10 orë, ndërkohë që ditët e tjera me 5 orë janë plotësisht rregull, plus mos të harrojmë, janë shumë të vlefshme ato kotjet e shkurtra në vetur, power nap. S'kam besu për para që funksionojnë. Po, funksionojnë Po, shumë. funksionojnë. Po power nap janë shumë të shkurtra sepse varen nga frenimi i shoferit, i cili për ndryshe i jep shumë makinës Po, rime. dhe 116 kilometra në orë. Po, naj frenim të fuqishëm në herë që, oh, dal pi vetës, dal pi gjumit, thua. Ka Memën. frenim të fuqishëm, edhe kur ndodh frenimi i fuqishëm, është shumë me rëndësi që mos me ndal gjumi për shkak se karrigën e truprojës përpara nuk e kom prek me hunë. Po sa që krejt që kjo rutinë, sa ta mundson me kon njeri familjar, të e di që ki fëmijë, sa je njeri i familjes, tani me krejt këtë intensitet të madh të punës. Për shembull fëmijët, a të ka marrë malli mi çu një herë fëmijët në shkollë? Prej se vajza jam bën shumë ma shumë pyetje, jo veç për politikën, po për shoqërinë, për gjithësinë, për historinë, jam bë më shumë njeri familjar sa që kam qenë më herët. Kur vajza ka qenë kështu bebe foshnje, më dukej që po di me rrit. Sepse një qenie e re në familjen tonë, familjen na u rrit për 50%, kemi dy veta, u bën 3. Po që këtë po më duket me të këtë me të mëdha e kishe, edhe pesë, edhe vjet kur i bën 51 trame përqindje. Po, edhe tash, a do thonë, e kisha një farë përshtypje që nuk po di me bo më të mirën karshi foshnjës, karshi bebës, leës, edhe por nga kjo situatë nxorri vjehrra, e cila për ndryshe është psikiatër, edhe tha, mos u shqetëso shumë. Edhe po a tregojën qysh e tha fjalin. Tha, there is no such thing as good upbringing. Pra, nuk ekziston një gjë që quhet rritje e mirë e fëmisë, në kuptimin që ka ndonjë konsensus midis shkencëtarëve, ose ndonjë arsye të shëndosh për gjatë brezave, që na e dim që fëmia, foshnja, duhet më rrit saktësisht në këtë mënyrë. Ajo çka dim është çka s'duhet me bo. Po çka është më së mirti me bo për foshnjën, edhe më tutje vlojnë diskutimet. Unë u shlirova pak, edhe nuk e kisha atë stresin që e ka prindi me foshnjën kur i lind për herë parë në familje. E tash për shembull që është rrit vajza dhe bashkëbisedoj me to, pikërisht tash jam më shumë familjar se sa le të themi para 10 vjet. Qysh je me librin? Ti dha Lili do libra, mujtë me ul shumë një sy. A thuhet dëgjon këtë emision Halili? A mund është të më garantu që se dëgjon që të emision? Po, s'ma merr menja që s'dëgjon diçka. Ose që s'shikon diçka. Shkon kjo punë të marrë menja, garanton ose garanton. Okej, me garant, bro, po të garantoj që është. E, po nëse është Halili... I kom lexu. Atëherë, i kum marrë librat, edhe i kum qu te librat e tjerë të palexum, edhe te turra e librave të palexum janë në maje, aty, Po, oj. që nuk është keq, kupton? Qëre, kur je në maje, gjithë është mirë. E, po, janë në maje të libra, kështu që i bjen që e kanë reale, kështu që, që është ajo, last in, first out. First out.